LSI ndjehet e gatshme dhe përgatitur për të qeverisur ndaj dhe objektivi sa i vetëm, është që në zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit të dalë forcë e parë. Këtë përsëriti kryetari Petrit Vasili gjatë një takimi që zhvilloi me antarësinë në Kuçovë dhe Berat, ku prezantoi dhe kandidatët për deputet të LSI-s në këtë qark. Kemi vetëm një objektiv, dhe ky është forcë e parë politike. Sepse jemi shumë të gatshëm dhe jemi të përgatitur që të qeverisim dhe i kemi të gjitha përgjigjet të qarta, nga njerëz të Zot kemi një shans për rinisë, kemi një shans për punësimin, po kemi një shans edhe për pensionistët, kemi një shans të ri edhe për bujqësinë, kemi një shans edhe për zhvillimin ekonomik të vendit, pra kemi të gjitha përgjigjet e gatshme që si forcë e parë të jemi fitues. I pranishëm në këto takime ishte edhe ish kryetari i LSI-s Ilir Meta, i cili falenderoi dhe i shprehu mirënjohjen e tij antarëve dhe simpatizantëve të LSI-s në këto dy qytete.